Bravo, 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 bravo. Ei, Vieiros. Ei, Messi. Diga. Ah, é Rocky Balboa. É o Rocky Balboa. Opa, opa, gonjita të shkallës. Fal, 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 sa unë pak muzikë. Se shiko, që e bodi, bodi të shkallës. Jo, pa shkallë, pa shkallë. Apo pa shkallë, me. Në zbritje i bëjë. Bërë, ashtu. Se kemi të reguar që jemi dhe kështu, pa jemi dhe të kështu. Disi zbres 10 kate, nuk e ke ide. Pa, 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 pa. Që është kjo, ku jemi? Qa që ditë kemi lënë? Kemi lënë gjë? Jo, jo, jo. Apo shukot për qef kjo? E kishte, e ka të miksuar, të miksuar. Ose ku përte do të njëm peshkopina, se që do të njëm i qytet mërburit. Po që të qëtu mërburit dhe? Po mirë më mune shpojnë. Jo, mërburit, jo. Po, di gjo mërdjallë. Kapi që nga Kosova se nga shojnë. Pa nga Macedonia shukar se nga shojnë. Nuk e bot dot më. Ka qenë të falë teravit, përse nga trotë është i djallit. E në djallit. E, shqiptar në ullqin, në tuz. Ku t'je thumër jau? Ku t'ja i përpur? Ajë nuk e li që ullqini, tuzi, plava, ku t'si jetë i me në lymë me drejtë. Ma vaktu, si e ka kjo mërë, se ma vaktu mërë, ta përqit e gjemë. O, ma vaktu, luksi, luksi, luksi. Ka plasë luksin. Mi, vetëm gastren. Gastren duhe gjeni në gjë farmaci. Kur keni kështu tipa që si gjojnë, që si kuptojnë, që ju plasin, që ju e të thomakun, oke. Ah, ja. Mi mbrëma dhe përshëndetje, mi shëndetje sotë në sotë në klan. Haj, mi mbrëma shqiptar, bekuar qofshin. Se jam me nerva, jam me nerva, jashtë agonisht, sepse ka një moment që kam filluar. Shiko, këto institucionet e reja të drejtisë. Unikom, këpaja, shkarkoj sot e këtor si nane. A, tok e këtor. Tup, tup, a, dhe, igu e këtori. Aprikot, pa, pa, tup, tup. Bugër. Njërbo. Edhe në pëqenë se veprojnë direkt. A, pa, sa kalun 8 vjetë veprojnë për jërë? Direkt. 8 vjetë kanë kalun për jërë. Ile të KPI-ja, për mos deklarim pasuris, pa, për mos deklarim të ardhurash, për fshije të ardhurash, pa tjetër, vetëm, ka që në 2017 në largë që i ka kryuar, i ka kërkuar këpë... Jo më tha hetim pasuror, më. I ka kërkuar ca institucionit të shkarkimit të vetingut KPA, qëta, KPK, që është e më? Si e ka jo? Më me këto me iniciali, këshu. KPK, Komisioni Pavaru i Kualifikimit. KPK? E kishte KKK? KPA, KPK, mërse në Napoleon. E kishte KKK? Pra, nga 2017, e jështë të tritë në ruar të KPK-së. Ile të KPI-ja ju e ka kërkuar, një shkollet pak, ta largoni. Kaluan plot 2017, 2020, 2024, 7 vjetë. 7 vjetë dhe sot vendosi që të shkarkoni. Pse? Dikush të që ka paguar një lek që mos futet në listë shkarkimi, gjera tjera. Pa tjera. Kjo dhe mund të abesojnë në njëherë, po kumëto. Po, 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 ja më këshu ikin vitet, po këshu ikin vitet, mor vjen pensioni, këshu ikin... A dhera, ta një shkarkimi, sigurisht që e këtor si nana dhe apeloj, dhe shkoj dhe një 2 vjetë apeli, të dali në apelën, pasaj delin pension dhe ja kaqë. Dhe qarë ndodhi? Sa zgjatë gjyqë? Qarë ndodhi? Jo, ndodhi asë gjë, vetëm të verifiko dhe pasurria ti figura. Po t'je ke bo shkollën për juridika, pa e kanë bo këta e nusë falarë. Pra, ajo godina e gjykatës private, me gjithë se kanë kërkuar, po hetohet nga prokuria Tiranës dhe i Fjerit, asë gjë, asë një sekuestro. Pra, kjo është qasja e drejtësisë re. Sot, më shumë shtërkur të kuptoni. Jo sepse e foljëm dhe e këtorë si nane nuk e burgosën, apo e varën litarë. Nuk ishën për këta. Po ju të rëgëjmë sot se si funksionon. Më thoni sot një qytetarë të vetëm në këtë vënd, që nuk deklaron do të pasurin, apo fshetë ardrat, se qërë do t'i ndodhe në këtë sistemin e rritë të drejtësis. E varin për gjuhe. A, bravo. Ndërsa pjesë të sistemin të drejtësis, asë nuk kupë fare, fare, fare. Ja, një shtra. Bëni si kur punoni, tha ju, ne pëjmë si kur nuk besojmë edhe vate këpër. Ta janë gjalla mi të pasalla, këto skapen ka shkolla këto, ikin e bërë. Dë gjalle porto, no vëso, zemrën në seqma, more, o. O. Në e caktu që kanë grënë në gjitha sistemet. E, të marqa të kjeqë në. E ka njësur ma të si e ka pasaj, prokurorja një qela si e ka pasaj, edhe janë sot këtu. Dëgjoni diu muzikë italiane?
Po, i thosht ai dhe... E kanë bjetuar. Po, muzika Jugoslave, dhe gjoni të? Po, pa tjetër. Doni ju të vrisni qokut e mberë? Ato të panjë një tjetërin. Të polici. Po, o, de, po, deshë, po, po, deshë. Pa tjetër që po. Re atere, do t'i kërohen mire të apet. Pra, u mbarës mali dhe poli një mi. Kjo është sot për të kuptuar të gjithë jo. Kjo është me fakte. Pra nga 2017 dhe njëra përsëris, ide DKP-ja, inspektorati i lartë i deklarimit të pasurive, ku njerëzit kanë për të tyrë në rangun e Hektor Sinani dhe vetëm të deklarojnë pasuritë të tyre, e ka quar, ka kërkuar shkarkim në KPK. Për mos pasurim, për fshehje të ardhur, sot është në hetim për këtë punë, nuk e sekuestruar si pasuri. E shkarkuan këto. Ore më vjen një njerëz se e mbani shokun, se lini shokun fal. Bravo ju qof. Kjo tregon që ti ju jeni që mbani njëri tjetrin. Jo si ca kokat politike se nuk bajnë shoku shokun apo shoqja shoqen. Aktorët për shembull, fare më të hedhin rrug. E kthejmë vetë pas pak. Thagma, thagma, o zot, çfarë ndodh këtë vend? Si ka mundsi, ha? Megjithse kjo është një kasaba e madhe. Jo, ha, çfarë është? Një kasaba e madhe. Ku të tërë janë ngritur pesh për ta vjedhur. Po kot se ka gnu i suf mizyri, ma mirë mbyll se sa në qytet të shikon ke bukur, ha? Janë çu gjithë pesh për ta zhvat nga i çik. Për çfarë? Për ta vjedhur. Për ta zhvesh dhe për ta zhvat. Se vetëm me zhvat do thotë që ke rroba në trup, ne na kanë qit collak plak. Kthehemi pas pak. 067-228-888 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.